așa că nu știu. Este de aia. Ce serie? Ce-a bărbat? Për katër dëshmorët banorët e qytetit Gjirokastrës, cilët kanë ardhur në fytyrës, por patjetër një vlerësim edhe për gjithë politikën e shtetit. Ne po flasim për një qytet që pret më shumë se 100.000 turistë po dengin në 2019, që ofron të gjitha, por nuk do të ishte mundur kjo pa ofruar siguri. Dhe pikërisht siguria kemi dëgjuar më parë, në fakt Gjirokastra është një ato qytetet më të sigurt dhe një qytet, një turist, një qytetar i huaj patjetër çekon, si çekojmë gjithë para se të shkojmë në një destinacion për gjithë bukurinë, por edhe për sigurinë aty në vend. Kështu që unë ju falenderoj. Mirënjohje drejtor, mirënjohje mbytyr. Leti për gjithë punën e përditshme që ju bëni tash në shërbim të qytetarëve Gjirokastrit. Ne do vazhdojmë edhe me kryetaren e Qarkut, edhe me kryetaren e Këshillit. Ne kemi planifikuar në 2022-shin një buxhet të veçantë për sigurinë, duke besoj shumë shpejt do të bëhet realitet për vendosjen e kamerave të sigurisë në gjithë zonat e nxehta, sidomos në rrugët kryesore, në ambientet përreth shkollave. Kjo është një nismë që kemi marrë, do të vazhdojmë, duke alokuar një fond të konsiderueshëm për 22-shin, por që edhe në vazhdim ne do të kemi prioritet. Meqense jemi sot në një ditë veçantë, pjesa e parë patjetër edhe mirënjohja dhe rrugët, por ne do vazhdojmë të mbështesim patjetër dëshmorët, familjet e tyre, por edhe gjithë punonjësit e policisë së shtetit, me bonus, ne kemi aplikuar pas shumë vitesh kredite buta. Do të besoj që në bashkëpunim edhe me drejtorin e Qarkut, ne do vazhdojmë që të kemi prioritet në pikëzimin që do të bëjnë gjithë punojësve, familjeve të të rëndëve, por patjetër edhe punojësve të policisë së shtetit, për të mbështetur edhe me kredi të buta, tash gjithë punojësit e policisë së shtetit. Dhe një faleminderit që gjete kohën e mundësi në darkesën e përditshme që ke për të bërë pjesë sot e një të unë vlerësova të ri edhe vetë, pasi që në fillim marrë dhe të dhe nga ime, një në pikat më të rëndësishme ka qenë dhe vlerësimi me njoja, po pa tjetër dhënja e rëndësisë për që vërtet e meritojnë gjithë të rëndëve në kujtë të tyres, dëshmorët policisë, dëshmorët dhe interes. Kjo nisëm që ne kemi nisur nuk mund bëjë realitet pa ndimën e pushtetit vendor, kështu që mund gjerë rasti që edhe njerë të ka ndërën zotë kryetari të bashkis. Nisma të tila ne duham që ti qojmë për para dhe të kemi dhe të tjera në vazhdim, ashtu si shkemi në nduar të gjithë punojës të policisë dhe familjarët e të rëndërën kryetë të tyres dhe përshak të tyres me marveshe që kemi bërë me laborator mjekësor apo ato të optikave për një trajtim ndryshë, si të vështë, dhe më preferencial, por do të vazhdojmë me nisma të tila të cilat do t'jenë gjithmonë në të mirë të punojës e policisë, për t'i dhënë atyre dhe uniformës që mbajnë vlerësimin e duhur dhe për të motivuar të gjithë brezat e rinë që duhen bëjnë pjesë e policisë shtetit. Sot ka në rrugë të Gjirokastër, do të emërtohen me emrat e dëshmorëve të policisë shtetit. Janë dëshmorë të kohë moderne, për ka atyre dëshmorëve që kanë dhënë jetën për interesat dhe mbrojtjen e vetë tonë. Në rastin konkret janë dëshmorë policie që kanë mbrojtur jetën me jetën e tyre. Kështu që edhe një unë duhet të që shprehë mirënjohje qitë
institucionet për shtetit vendor, duhet të siguroj gjithë familjarët e dëshmorëve të policisë që vazhdimisht të kenë për krahen tonë. Ju uroj ju suksese, ju uroj gjithë mirë dhe edhe njerë ju falenderoj për gjithë mbështetjen që keni dhënë policisë shtetit, jo vetëm në këtë misën, që është sa simbolike, por edhe shumë domethënëse, por edhe në të gjitha ato projekte që ne duam të realizojmë bashkërisht në të mirë të sigurisë dhe të qytetarëve të vendit tonë. Faleminderit edhe një herë, faleminderit gjithë. Në fakt gjithmonë ka kohë për të njerëzuar ata që nuk janë në mes nesh, po sidomos tu ku bëhet fjalë për një oficer policie të rëndë kryetyrës. E mi prita që në fillim propozimin e drejtorit të përgjithshëm policisë shtetit, zotit Lëviz Nano, të cilin sot unë të rëndëroj që është prezent tu në të ceremoni. Emërtimi ka dhe rrugëve me emrat e dëshmorëve dhe dheut, base nuk është ndonjë e madhe, por është një akt plotësisht i merituar. Uroj të keni shëndet, ju, familjarët të dëshmorëve, rënd. Ne do të kujtojmë gjithmonë, jo vetëm sa herë kalojmë ato rrugë, e të shohim emrat e tyre, por për gjithçka kanë bërë në detyrën e lartë punonjësit të policisë shtetit derisa ta frymën e fundit. Paruar. Si bashkisë, së bashku edhe me kryetarin e lutem Vladi, bashku edhe me kryetarin e këshillit, bashkjak, ne kemi bërë propozim për katër dëshmorë, cilët sot marrin titullin mirënjohja e qytetit dhe njëkohësisht edhe katër rrugë që duke filluar një prej sotme do të mbajnë emrat e këtyre dëshmorëve. Çedikat mirënjohje i jepet zotit Zaçe Biraçaj me motivacion për kontributin dhe sakrificën sublime si efektivi policisë shtetit në shërbim të komunitetit. Ai do të ngelet përgjithsisht shembull frymëzimi për brezat e rinj. Kjo është për ju, të ko shumë shpejt edhe të mojë si kamë dhe të bëjmë edhe të rritu, duke e bërë edhe një të që bërë. Kjo është një si bërë një qëmë. Ja, një kamë bërë. Dhe bashkia Gjirokastër i akordon certifikat mirënjohje zotit Salishev me motivacionin për kontributin dhe sakrificën sublime si efektivi policisë shtetit në shërbim të komunitetit. Ai do të ngelet përgjithsisht shembull frymëzimi për brezat e rinj. Vllai, për respektin që më duhet. Të lartë të kodit, në që të kodit në dërë, dhe të kodit në dërë për... Dhe këtë rast, duhet të ndilafem dhe që duhet të falenderoj drejtorin e përgjithshëm të policisë shtetit që mori këtë iniciativë bashkë me këshillin e bashkisë, këshillin e qarkut dhe jetën e bashkisë të Gjirokastrës, që krijonte event për të kujtuar dhe për nderuar ata që kanë rënë në jetën e tyre, të gjithë familjarët. Jemi ne këtu. Kjo është një mirënjohje për familjarët dhe për neve, dhe kjo është që koha mos t'i harrojmë këta, edhe në të ardhme në breza të kujtojnë ata që kanë ankedhe atyres. Faleminderit edhe njëherë, juve që respekt, respekt. Kështë ato të kësaj punë. Respekt. Të vërgjën, certifikat një njoj, je për zotit Altin Daoti, me motivacionin, kontributin dhe sakrificët sublime si efektivi policisë shtetit në shërbim të komunitetit. A i do të ngellet përgjësisht shëmbë frimëzimi për brezat e rinj. Spitalit do mbaj këtë emër, që se në bashkëgjini. Respekt edhe një një një, të që mështë.
Atëherë, certifikat minjore i jepet në zotit Nuridi Kërçanaj dhe në motivacionit për kontributin dhe sakrificën sublime si efektivi policisë shtetit në shërbim të komunitetit, pa i do të gjithë kërësisht shëmë në furnizimi për bresët të rinjë. Luta nga bashkëtja. Ishtë edhe një rukën. Në rrugës. Një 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 respekt. Besoj pjesë e parë mediat edhe pas një rrugës e kemi njashtë. Drejtor, si kërish për në mderit, edhe ne ndjemi mirë, dhe që njësim ne do të vazhdojmë edhe të qëta më dëskuam më parë, në fakt, pak më iftot, por tani që janë pjesë në për edhe një qati edhe dhe një tjegull, pra në 99% nuk mund të flasim tash për një qytet që pretendon e një investimet të përbojmë qytet militar në pjesën e me ke parin takim, edhe unë e falendroj sinqerisht jo thjesht për formalitet dhe qytetin veçanti, gjithë punojësit për gjithë komunikimin dhe kishtu problemin. Pra do të fillojmë ne, gjithë tjerët, jemi më të